Ditën e sotme ka hyrë në fuqi amnistia penale miratuar në fillim të këtij muaji nga Kuvendi dhe dekretuar si liç nga Presidenti i Republikës. Nga burgu i Reqit në Malësi të Madhe janë liruar ditën e sotme rreth 135 të burgosur që kanë përfituar, mes tyre edhe ish kryebashkiaku i Lezhës, Frant Rokaj. Shëndet dhe mbarësi për gjithë shqiptarët kudo që janë, mbarësi familjet e tyre, gjithë mirat. Si ishin ditë e burgut? Ishte eksperiencë që urojt mos ta provojë askush. Në këtë burg përfitojnë rreth 140 veta që do lirohen sot. Amnistia, ju duhet keni parasysh që amnistia gjithmonë janë përpjekjet e shtetit për të rehabilituar ato njerëz, riintegruar në shoqëri këta që dalin. Njëkohësisht merr parasysh edhe sjelljet e shumë burgosëve që bëjnë pjesë e amnistisë dhe lirimit. Duhet të them që edhe garantoj që pjesë e amnistisë janë vetëm ato persona të cilët nuk përbëjnë rrezik për sigurinë e publikut. Në të gjithë vendin fitojnë lirin sot pas amnistisë penale 700 persona, ndërsa 400 të tjerë përfitojnë ulje dënimi. Amnistia penale do të ndikojë edhe në lehtësimin e kapaciteteve të burgjeve, të cilët e kanë tejkaluar aty në disa raste.